Ah, che tema, che tema? Inizi. Yang nomor satu. Skacze. Dove prova fazer? Po dilti atje tani. Shpje me kot. Prit, vai. Ti ke gjithë. Të dashur miq, përshëndetje dhe mirë se vini në një tjetër video. Këtu ndodhemi në një restorant i cili është rihapur edhe një herë këtu në zonën ku jetojmë ne. Edhe do të ham këtu jashtë, ka këtë pamje në lezetshme. Këtu ka edhe këto lodrat që luaj Kataleja. Ashtu siç e pat pamje deri më tani, bëm edhe një xhiro andi në rruga me pemë. Hëngrëm edhe disa fruta të egra, natyra gjithmonë i ka dhe më të shijshme. Edhe tani përpresim që të na vijë edhe porosia. Këtu është Kataleja dhe po luan aty me babin. Fonore. Bravo! Desce. Vira me. Ande, babu. Ande que toca. Cheese! Të dashur miq, siç e shikoni, unë këtu kam një pako, edhe nuk e kam hapur, vetëm e kam prerë pak ngjitsin këtu që ta kem më të lehtë ta hap tani. Dhe në këtë pako gjendet një telefon i ri për mua. Tani, kjo qëlloi rastësisht në fakt që telefonin që kam deri tani i ka bërë 3 vite fiks, sepse periudhën që kam qenë shtatzan me Katalejen, por ka qelluar që kam qenë pak muaj më e vogël me Katalejen, burri më bleu telefonin që kam aktual. Dhe qelloi që përsëri në këtë periudhë në shtatzanin e dytë më bleu telefonin tjetër. Telefoni ka 3 ditë që ka ardhur në shtëpi, por kam pritur momentin e dur që ta bëja me video. Fillojmë tani që ta hapim së bashku. Ta hapim. Atëre e ka blerë së bashku me këllafin edhe me karikuesin. Do me thënë këto blien më vete. Dhe këtu është telefoni. Wow! Wow! Telefoni është iPhone 15 Pro. Dhe është në këtë ngjyrën gri. Dhe ju tashmë e dini që telefonat iPhone vinë me këtë kabullin, por pa atë kokën përshtatëse, që është me karikimin e shpejt, fast charger. Dhe këto burri i ka blerë më vete, ja ky. Ta hapim edhe këllafin, se e qanë se i kemi këtu.
Dhe ta shohim e Kallafin se çfarë ngjyre i ka marrë. Buri më tha që do të blej një telefon të ri sepse deshi që të merrte miratimin tim edhe për sa i përket ngjyrës ose llojit, edhe në fakt e lash në dorën e tij ta zgjedhje, ashtu siç ka bërë edhe me telefonin që kisha. Kështu që e lash ta zgjidhte vetë edhe ngjyrën edhe gjithçka dhe kam lënë në guston e tij. Kallafi është transparent siç e shikoni, kështu e kam pasur edhe Kallafin tek telefoni tjetër. Dashur miq, mirëmëngjesi. Sot jemi në ditën tjetër. Ne të dyja jemi bërë gati, jemi veshur. Edhe do të shkojmë këtu tek qendra, tek doktori familjar, sepse sot kam ditën e vaksinës së kollës së mirë, që u kam thënë para 2 videosh. Që ditë është shpirt. Tani kjo si vaksin, për ju që e dini, nuk ka efekte anësore, përveç se që të dhëm pak krahu, 1 ditë ose 2 ditë. Unë nuk e mbaj mend fare me Katalen, nëse më ka dhënë bur apo jo krahu. Gjithsesi do të shohim këtë herë, do të njoh edhe juve me situatën se si do të jetë pas vaksine. Iki mami? Yes. Po pasi të bëjmë vaksinën, mund të shkojmë edhe tek restoranti, tek babi. Do të shohim se si do të shkoj momenti pas vaksinës. Catalea. Qim kama. You know, I just want to keep my cross country down and finish it off because it's been a mess. Ne sa po erdhëm në shtëpi, e bëra vaksinën, por krahu, do me thënë në momenti që bëri vaksinën, e ka bërë këtej në krahun e majt. Nuk e mbaj më të fare se në cili krah e kam bërë me Katalen, por ditë të them që besoj se më ka dhëmbur kaq shumë sa më dhëmbi sot, momenti kur bëri vaksinën. Ndoshta ishte dora infermierës që më bëri vaksinën, nuk e di se çfarë ndikoi, po sinqerisht më ka dhëmbur kaq shumë, nuk e prita. Tani mua më duhet që të ri gati një orë këtu në shtëpi, se nuk i dihet, pavarësisht se si vaksin nuk jep efekte anësore përveç dhimbjes së krahut për 1 ditë ose 2 ditë, po gjithsesi infermieria tha se unë i thash a mund të ngas makinën që duhet të shkoj tek restoranti dhe më tha prit pak sepse ndoshta ndonjëherë ka raste që mund të t'japi pak si anth ose si marrje mend, se varet si ndikojnë edhe nga hormonet e shtatzanisë dhe mirë është që të presësh pak përpara se të ngasësh makinën. Ta shohësh se si do reagoj trupi dhe normalisht do të thonë që të hidratohesh mirë, do të thënë të pish ujë, lëngje, që mos jetë trupi i dehidratuar. E ndërkohë tani po mendoj që të bëj një lëng frutash, panxar, moll edhe karrot. Kataleja nuk e ka shumë qef, po pi pak. A mami, të pish pak ti zemër? Yes, o trita ime. Kataleja ka pak frikë këtë zhurmën, në fakt është pak e frikshme se bën shumë zhurmë, po mami, mos ke frikë Kataleja? Mil, mos ke frikë, se do baloj mami shpejt. Kataleja. Ja. Figurat gati? Do pish edhe ti nëse me mami? Sa i mirë. Edhe i bukur. Shiko sa i bukur. Lulja. Shiko lengu? Sa i bukur mami? I kuq. I kuq. I kuq. Pa. Shikoni? Sikoni? Thet mami sikoni? E ti bëjmë gëzhuar me mamin? Kataleja mori pipës, që ta pi me pipës. Ashtu, hajde. E ti bëjmë gëzhuar me mamin? Dele mbaj këtu të dora? Mbaj, me dorën tjetër. Fute pipëzën këtu? Fute pipëzën? Hajde bëjmë gëzhuar. Gëzhuar.
Të ndihmon mami tani që ta bis me pipës. Lengu, pa. Veçimil. Të mund të di ani? Të ulesh te divani, hajde. Ja ta marri dhe mami këtë. Ta. Ale ta ma. Casual. Edhe një? Casual. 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 Pije tani. Me fat. Shamil. E gjimil, a? O drita ime kur e pëlqen. Shamil? E gjimil, pa. Brava. Shamila. Gjimil. Si emën e kalot? Jam bërë me karlot, pa. Shpirti. Hallo pëse. Këti mami. Si po këndoje ti nuse? Me Macja, si po këndoje? Macja ime. Ha, Muchachit. mostaqet. E këndo dhe njerë si po e këndoje ti zemër? Masi këtë bëmë me kapushit, ose zhëma, o qakesh, o shakesh, tu pa maqen, se fin. Bravo! E të në të papi. E kem të babi. Ja dhe pak. Ne sa po erdhëm në shtëpi, tani është ora 4 e mbasdites. Më desh që të rija atje me Katalejan deri tani, sepse filloj të kishte punë edhe duhej që të ndihmoja edhe unë. Edhe tani sa po ula, Katalejan e ka zë gjumi. Në përgjithësi në makinë e zë gjumi, sidomos kur është koha kështu mbas dreke, është e sigurt që e zë 2 ose 3 minuta pasi hipim në makinë. Tani për momentin po pi një çaj boronice, do të qetësohem, të ri, meqense edhe Kataleja po fle. Edhe ndoshta do të filloj editimin e kësaj videoje që po flas tani. Mirëmëngjesi të dashur miq, unë e Kataleja sa po bëm një dush, edhe ora po shkon 10, dhe sot është dita e dytë pasi unë bëra vaksinën. Krahun e kam pak të rënd, nuk ka asnjë lloj shenje këtu ku është bërë vaksina, kështu me sy të lirë nuk duket gjë. Por e kam pasur pak të rënd, ka filluar që mbrëm në darkë, që të dhimbte vandi. Nëse e ngrej Katalejan, me këtë krah nuk kam shumë forcë, vjen pak fare si i rënd ose i mpit, nuk e di si ta shpjegoj, dhe mendoj që edhe nesër do të jetë pak në këtë gjendje dhe pastaj do të kaloj. Nëse dikush për jush e ka bërë këtë vaksinë, ndani eksperiencat tuaj, si e keni kaluar atë. E tani jemi mbas dite, mbasi hëngrëm drekën përpricja që të zinte gjumi Katalejan, po nuk pas ka ndërmend të flej sot. Duke ndërtuar të divani, mendova të hanim pak shalqin. Kemi bler një shalqin të madh në Costco. Aty janë shalqin që vinë nga Greqia, ose në për këto dyqanet arabe, turke, nuk e di se ç'a janë, por që i gjen që vinë nga Turqia dhe janë shalqin që janë me fara. Unë për vete i pëlqej që të jenë me fara, sepse në supermarkete këtu, siç e keni vënë re për ju që jetoni këtu, shumica janë pa fara. Tani, me qenë se hëngrëm pak shalqin, po mendoja si ta kaloja dhe mbas ditën. Thash të bëj pak gliko shalqini. Shiko Kataleja tani si mundohet do të kapi këtë. Dhe në vend të gërqeres, unë kam bler këtë, që është kalcium hidroksid, 98%. Këtë e kam bler në Amazon, është pluhur, dhe është 100 gram të kjo pakoja këtu. Njerë për shikoja se mos ka skaduar, se ka goxha vite që e kam bler. Për shumë këtu thot është mbushur në qershor të 2020-ës, edhe skadon thot në qershor të 2025-ës, kështu që jam brenda datës, do ta përdor. Kur kam bërë disa herë gliko shalqini, kam përdorur këtë, do me thënë e kam provuar, edhe del si që bëjmë në Shqipëri me gërqere. Këta flokët e mi, as nuk i kam prerur asnjë gjë, siç u lava në mëngjes dhe i kam lënë kështu. Thjesht të thahen në ambient.
Unë këtu të ky tasi kam 500 gram lëkura dhe gati 500 gram sheqer, sepse masat, për ju që dini të bëni glikot, duhen të barabarta. Sheqerin në këtë rast e kam përzierë me pak sheqer të bardhë, sepse nuk e plotësoj të gjithë sheqerin organik që kisha këtu në shtëpi. Do t'i vendos këto në ujin e kësaj gërqeres që kam bler, gërqeres pluhur që kam bler. Tani këtë tasin e qeqit e mbusha me ujë të ftohtë, dhe do të hedhim këtë. Do të hedhim një lugë, është mjaftueshëm. Do ta trazojmë derisa të bashkohet me ujin. Edhe do ta lëmë që të kullojë, të marrim atë ujin e pastër për të hedhur lëkurat e sheqerit. Katalia është kurioze, do të shikoj çfarë është kjo. Edhe do të ngjitet këtu. Kjo u tret dhe u përzihet me ujin, kështu që tani do ta lëm ujin derisa të kullojë, të dalë uji i pastër. Dhe më pas do të shifemi me procedurën tjetër. Ku, të ulesh ti këtu? Ja. Ne do ulemi këtu. O zemra e vetë. O shpirti im. Qa kuriozja je. E tani si që vinire, uji ka kulluar. Unë do të marrë me këtë garushten që mos të përzihet kjo në fund. Edhe do ta hedhim këtu tek lëkurat e shalqinit derisa të mbulohen dhe lëkurat e shalqinit do të rrinë në këtë ujin këtu rreth 2 orë. Tani këtë pjesën tjetër që mbeti këtu do ta hedhim. Tani kjo, si që ju thash, do të rri 2 orë dhe do të shifemi pas 2 ore. E ja ku jemi këtu, fix pas 2 orësh. Më në fund Katalean e zori gjumi, ka një 10-15 minuta. Dhe nuk e mora vesh as vetë se si mi ikon këto 2 orë. Në fakt, sistemova pak e enët këtu në kushin, pak të frigoriferi, hapa pak vend, sepse vendosa brumin e 2 bukëve në frigorifer që t'i pjek nesër. Bëra dhe një pastiqe se e kërkoj Katalea, të pak të në hëngri për para se të flinte. Dhe minutat e fundit për para se të bëj 2 orëshi, u mora pak me flokët, u bëra njeri tani. Dhe kështu ka ardhur momenti që të merremi me këto lëkurat e shalqinit. Këto do t'i kalojmë tani në sit, në këtë kullonjëse në makaronave, dhe do t'i shpërndajmë mirë me ujë të ftohtë. Tani mendoj që janë mjaftueshëm edhe do t'i lëm të kullojnë tek tasi, të kullojnë ujin e tepërt. Tani në këtë moment do të përgatisim shurupin. Masën e sheqerit që ju tregova pak më parë, e kam hedhur këtu te treqeria ku do përgatitet edhe glikoja. Dhe do t'i shtoj vetëm një gotë me ujë, sepse janë 500 gram sheqer edhe një gotë me ujë, gati 200-250 ml ujë. Ndërkohë lëm sherbetin të rival dhe lëm atë që të vloj për rreth 3 deri në 5 minuta dhe pastaj do të shohim procesin tjetër. Tani jemi në momentin që sherbeti ka kaluar valën për rreth 3 minuta. Këto do të hidhen të gjitha dhe do t'i lëmë të ziejnë për një gjysmore. Tani këto si që shikoni, pothuajse
mbulohen nga sherbeti, por do të lëshojnë edhe lëngun e tyre, kështu që është mjaftueshëm. Dhe këto tani do t'i lëm për rreth 30 minuta që të ziejnë, dhe më pas do të bëjnë një pushim për 2 deri në 3 orë, dhe do t'i ziejmë edhe një 30 minutë tjetër, po kjo varet sepse do të shikojmë se në çfarë momenti janë ato transparente komplet dhe duken pak a shumë kur glikoja është gati. Por gjithsesi unë do t'ju njoh edhe me video. Harrova dhe t'ju thosha, këto do të zjejnë për gjysmë ore në zjarr mesatar. Si shikoni, unë kam lënë këtu tek numri 6. Kjo është gjendja pas gjysmë ore. Kështu janë duke zjerë, por unë tani do ta fik edhe do t'i laj që të qetësohen rreth 2 deri në 3 orë. E tani kanë kaluar një gati 3 ore e gjysmë dhe kjo ka pushuar mjaftueshëm. Shikoni si duken që janë pak transparente, por do të ziejnë tani edhe gati një 30 minutë me zjarr të ngadalt edhe do të përfundojnë komplet. Por 5 minuta para se ta fikim do të hedhim pak lëng limoni që të mos sheqeroset. E këtu kam prerë pak më pak nga gjysma. Do t'i hedh tani në fund, 5 minutat e fundit. Komplet këtë lëngun që përmban kjo që kam prerë. Sipas dëshirës ju mund të hidhni kanellë, barbaros ose karafil, por unë këtë lloj likoje e kam qef të jetë kështu me aromën origjinale. Tani si të bjerë pak kjo nxehtësia e madhe, do ta kaloj te ky kavanozi këtu, që është me këtë kapak. Bilhar, pelican, Lúcia.